Ta shumë thash se përqarja jonë themelore, së mësë pajtimi jonë themelore, që ndronë në keqësimin, ose në përkeqësimin dhe rrezikimin e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por çka ne nuk pajtohemi, sepse nuk shohim perspektivë edhe ardhmëri të këtij shteti pa prezencën edhe pa përkrahin e matur të jeshme të shëbasë.